Prej 13 vitesh, banor të lagjës Molle në randzat Bushatit ndollën proceset gjysore, ku kërkojnë pezullimin e punës të 3 stallave të derave pranë banesës kësaj lagje. Ato apelojnë institucionet drejtësisë që të vendosë drejtësia në vend, pasi sipas tyre, prej vitesh, po përbadhen me vendime kontradiktore. Ajri i ndodhur ndjehet që në hyrjet Bushatit janë 3 stallat e derave, që të ndërtuara vetëm 200 metra larg banesave të kësaj zone, kanë vështirësuar jetesën e banorve aty. Ndos Molla është njëri prej tyre, që teksa na tregon rreth kalvarit të kaluar në gjykata, shpreh pamundësinë për të jetuar në ato kushte. Nuk ka asnjë dhëratie, nuk ka asnjë vështirësie, pra shkurtimisht me pak fjalë, këtu nuk jetohet. Ti ke shtelëshosh një kompleksit blektoral, industrial, derësh, të dhënë në kundërshtim me ligjin, duke pa dhe nga planet që u moret, hapsinën që ka fusha, dhe vinë në rëtoj një kompleks në themelit e shpia tona, që kemi tokë të rëshikimtarët parve tonë. Molla na tregon se në ditët me erë, kjo zonë kthehet në e pabanueshme për shkak të stallave të derave. Aromat e kësia mund shkojnë edhe aqë ma larkë sa është e planifikume në ligjë. Pra dhe më thonë, ku do që të rishë, jo vetët dhe këne, po dhe në fshatin Ranza nuk ka rahati. Nuk ka rati dhe nuk jetohet, nuk jetohet. Pa logritë se s'mune të pasohet që s'jedhën këto komplekse. Ndoc Molla së bashku me banorët e kësaj zone, kërkon që gjyqtarët e gjykatës së lartë Aleksandër Muskaj, Ardian Nuni, Guzim Zenelaj, Miri Lafana dhe gjyqtarja e shkarkuar pasi u dënua për korrupsion, Majlinda Andrea, të jetohen pasi kanë shkelur ligjin, duke dhënë dy vendime të ndryshme për padime të njëjtin objekt. Në këtë dosje janë tre vepra penale, janë paditur 5 gjyqtarë të gjykatës së lartë për shpërdorim detyrat, dhënë vendime të ndryshme me fakte dhe me prova pa kundërshtueshme, ku i bëhet thirrje prokurorit përgjithshëm, të hetojnë sa më parë, nëse ne kemi shkelizën dhe kemi depozituar pranë këtij organi të akuzës një dokument të rrem, siç është e parashikuar në ligj, të dënohemi ne, në të kundërt të dënohen ata gjyqtarë që na kanë pikë gjakun kundër 13 vjet dhe na kanë përmbukamur. Banorët e lagjes Mollaj në Ranza të Bushatit enden prej 13 vitesh në dyert e organeve të drejtësisë për të marrë atë çfarë u takon.